shkruan Gjergj Zefi. Ngjarja që tronditi Tiranën mëngjesin e sotëm ishte dyherë shokuese. Një avokat, një njerëz që jeton jetën e vet, që zgjohet në mëngjes, çon fëmijët në kopsh dhe niset për zyrë, goditet pa mëshirë në kokë trup dhe pak orë më vonë mëson se rrezikon edhe jetën. Kjo ndodh në mes të ditës, në mes të qytetit, me një njerëz që nuk është askushi, përkundrazisht avokat, është pedagog dhe i zoti e i njohur. Kjo është një ngjarje akoma më shumë shokuese sepse unë e di çfarë do të thotë të presin rrugën në mes të ditës dy njerëz anonim dhe të të godasin pa mëshirë. E di se ç'do të thotë të luhatesh mes pikpyetjeve të pafund, pseve, shpresës dhe premtimeve. Se autorët do të kapen dhe do të çohen pas hekurave. Unë isha fatlum dhe i shpëtova një atentat i ngjashëm me atë që i bën sot Sokol mëngjesit. Lutem që edhe ai ta kaloj shpejt rrezikun e t'i kthehet jetës së familjes. Por ky realitet duhet marr fund. Kjo pasiguri për jetën në Shqipëri duhet shkulur me rrënjë. Jemi në Europë, na pëlqen të sillemi si europian. Por Shqipëria ka prekur fundin. Nisesh për punë, të presin rrugën, të godasin, të plagosin, të hedhin tutje si send. Del me familjen, por mund të jesh objektivi i një plumbiqor. Nisur për dikë a diku tjetër, kritikon të padrejtën, të kërcënojnë, demaskon krimin a vjedhjen, të godasin për vdekje, nuk pranon të bësh pjesë e korrupsionit, të lëm pa punë e pa bukë. Jeta në Shqipëri është kthyer në një makth të përditshëm të pafund. Prandaj kjo duhet marr fund. Sokol Mëngjesi është goditur në kokë trup dhe aktualisht është në gjendje të vështirë. Lutem që ai ta kapërcej shpejt këtë situatë rënd, e t'i kthehet jetës së familjes që e pret. Por lutem edhe që drejtësia të vërdor, të gjej shpejt dhunuesit e t'i çojë aty ku e kanë vendin. Uroj fort që rasti i Sokol Mëngjesit të mos harrohet si rasti im edhe i shumë të tjerëve që kanë pasur të njëjtin fat, sepse në një vend si Shqipëria ku e keqja ka zënë rënj ndodh pikërisht kjo. Harrohet shpejt. Harrohet viktima, i drejti, ai që lufton për drejtsinë dhe ngjarja rikthehet në vëmendje veç kur zbërthehet ndonjë aplikacion që nxjerr zbuluar krimin dhe kokat e tij. Porositësit e atij atentati në mes të ditës që shënjestër kishte një njeri, një profesionist, baba bashkëshort, që ishte nisur për punë, por disa kriminal për llogaritë të dikujt i pren rrugën dhe e coptuan me hekura.